Të ndëruar shikues, në këta hapsir të intervjusës do të ndalemi në ekonomi. Do të jemi në komunikim të drejt për drejt me Skype me Zotin Adrian Civici. Mirëmbrëma Civici, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma, faleminderit juve. Shpesh herë gjatë bisedave tona ne vëm theksin Zoti Civici se aty ku duhet të investohet janë njësitë e shërbimit. Mirë po, do doja ta lidhja këtë pikërisht me lajmin cilin sapo e ndoqëm së bashku, ku Shqipëria ka siguruar fonde nga Bashkimi Evropian për rehabilitimin e hidrocentralit të Fierzës dhe gjithashtu një tjetër projekt, po aq i rëndësishëm ndoshta për gjithë edhe ndërtimi i bypassit të Tiranës. Si e shikoni pikërisht këtë moment? Mendoj që vendimi i samitit të djeshëm ishte shumë pozitiv për Shqipërinë, po dhe për rajonin, sepse përveç këtyre dy projekteve të rëndësishme, kam brapa dhe një mesazh shumë të rëndësishëm ose një filozofi zhvillimi dhe investimesh. Dhe natyrisht që një vend të zhvillohet në mënyrë të qëndrueshme, duke plotësuar dhe parametrat që kanë lidhje me mbrojtjen e mjedisit, duke marrë në konsideratë dhe efektet e ndryshimit klimaterik, natyrisht që kërkohen projekte të kësaj natyre, projekte që favorizojnë zhvillimin, favorizojnë prodhimin e energjisë, lehtësojnë qarkullimin, zvogëlojnë emetimin e gazit karbonik të O2-shit, që është një gaz i dëmshëm për shëndetin, por njëkohësisht ndikon edhe në ngrohen globale dhe në ndotjen e mjedisit. Pra, mendoj që neve duhet ta marrim dhe si një mesazh për sa i përket politikave tona të brendshme, politikave ekonomike të zhvillimit, ku natyrisht sektori shërbimeve do ketë rëndësi për vetë natyrën e ekonomisë tonë, po ne jemi në një moment ku, ndërsa po flasim shumë edhe për ndryshimin e modelit ekonomik të Shqipërisë, qoftë edhe si pasojë e reagimit ndaj goditjes pandemisë COVID-19, po dhe si zhvillim perspektiv të vendit, duhet kalojmë nga një model i bazuar kryesisht në importet edhe në konsume, në një model tjetër që bazohet në prodhimin dhe eksportet. Pra, Shqipëria ka nevojë që ta kthejë kokën më shumë drejt sektorit prodhues, drejt një programi reindustrializimi, natyrisht brenda përmasave dhe mundësive që ka ekonomia shqiptare, por dhe e lidhur ngushtë në bashkëpunim me ekonominë rajonale, sepse në Ballkanin Perëndimor jemi të gjithë vendet vogla dhe natyrisht nëse nuk krijohet me shpejtësi një treg i përbashkët i Ballkanit Perëndimor dhe nuk vendet nuk punojnë në sinergji me njëra tjetrën për politika komplementare industriale, natyrisht që zhvillimi do jetë shumë më i ngadalt dhe më i pak se sa ajo që duhet jetë. Pra, edhe ne në politikat e brendshme, qoftë në investimet publike, qoftë në PPP, qoftë në investimet e huaja direkte që i presim apo do presim në vitet e vazhdim, duhet i vëmë një theks shumë më të madh prodhimit, proceseve prodhuese, krijimit të industrisë vendeve, të vendasë uzinave, fabrikave, pra të arrit dinamizojmë ekonominë tonë për mos ta lënë një ekonomi të bazuar në biznesin e vogël, të bazuar në shërbime dhe mbi të gjitha me një produktivitet të ulët dhe me paga të ulta siç e kemi sot. Po, dakord, shpesh herë ne e theksojmë, japim sugjerimet, Zoti Civici, edhe ju, sa e rëndësishme është që të merret për bazë nga ana e politikanëve. Megjithatë, a mund të themi se është arritur një lloj ekuilibri mes ekonomistëve profesionistë cilët bëjnë sugjerimet e tyre për implementimin dhe për të nxjerrë vendin nga kriza ekonomike në raport me atë çfarë politikanët e përkthejnë? Nuk besoj është kjo, është akoma një bashkëpunim i munguar, minimal, dhe të dy krahat kanë, si thosh, kusurat dhe problemet e veta, dhe ekonomistët ne në Shqipëri nuk jemi të organizuar si duhet, për të artikuluar në mënyrë më të institucionalizuar sugjerimet dhe propozimet tona përsa i përket politikave më të mira ekonomike. Nga ana tjetër, edhe vetë politika i merr shumë pak ose as pak në konsiderat propozimet dhe dialogun me ekonomistët vendas përsa i përket zhvillimit. Njëkohësisht, shpeshherë edhe shumë studime, konferenca shkencore kanë një dozë shumë klarë të formaliteti, sepse më tepër edhe ato që bëhen në fushën akademike, se thua sa për të kaluar radhën, ose për të bërë disa propozime që ngelen në letër,
dhe asnjëherë nuk shkojnë në veshët e duhur për të marrë vendimet e duhura. Unë kam përmendur shumë shpesh dhe mendoj që ky është një shqetësim më i madh që ne kemi në këtë aspekt në Shqipëri. Ne na mungojnë institucione dhe strukturat përkatëse. Nuk kemi një institut me fillt studimeve ekonomike në nivel kombëtar, pra një institut publik me cilësinë dhe për masat e duhura për studiuar dhe për propozuar politikat përkatëse për qeverinë apo edhe për parlamentin në ato raste që kërkohet. Nga ana tjetër edhe vetë strukturat vendimmarrëse politike, duke filluar nga partitë politike, po edhe qeveria dhe kuvendi i Shqipërisë, pothuajse nuk kanë struktura shkencore, studimore, me ekonomistë, me financierë, me ekonomistë zhvillimit apo politikave ekonomike, që të mund të konsultohen për të realizuar pastaj se cilat janë politikat më të mira. Neve ose presim që këto studimet i kërkojnë të na i bëjnë të huajt, institucionet të huaja, ose nuk i bëjmë fare dhe shpeshherë vendimet merren në mënyrë syrfaqësore dhe voluntariste, qoftë funksion të situatave elektorale, qoftë funksion të interesave të momentit. Dhe pse ndodh kjo, zoti Civici? Për shkak se ndoshta ende ekziston ndasia e kaut politik, qoftë edhe në sektorin e ekonomisë? Po natyrisht edhe kjo ekziston dhe për fat keq që në shumicën e rasteve dhe vetë ekonomistët ndahen ekonomistë të majtë dhe ekonomistë të djathtë, gjë që nuk ka sens, sepse ekonomisti është profesion, ekonomisti bën studime dhe jetë rekomandimet e veta, pastaj në varësi me krahun politik, një krah politik ose një tjetër, privilegjon disa propozime, apo nuk preferon disa propozime tjera. Po vetë ekonomistët nuk mund t'jenë kurse si militant dhe ekonomistë lidhur ngushtë vetëm me ideologjinë e një partie, sepse gjithçka mund t'jenë, po vetëm ekonomistë profesionistë nuk mund t'jenë. Dhe pikërisht për ta shmangur këtë fenomen që tashmë ne kemi prezente dhe masiv në këto 30 vite, mendoj që duhet të institucionalizohet një mënyrë tjetër edhe organizimi e ekonomistëve, ashtu siç duhet tjetër organizimi natyrisht edhe i mjekëve apo i farmacistëve, i inxhinierëve, i juristëve apo gjithë shoqatave profesioniste. Dhe mënyra e dialogimit me qeverinë, me organet vendimmarrëse për të arritur në konkluzione sa më shkencore dhe sa më të rekomandueshme për të zbatuar pastaj si politika publike ose si politika ekonomike. Po, dhe kjo lloj ndasie më pas do të cili edhe problemet e krijuara në politika, apo mënyra se si politika e bën qasjen e vetë sa i përket të themi taksave, shërbimeve, gjitha të dhënat, këto reformat e fundit të themi sa i përket ekonomisë dhe se si do të shërbehet, kjo do të implementohet më pas qytetarve, krijon disbalans, krijon konfuzion, cila do të ishte më e favorshme dhe cila jo? Pikërisht, sepse nëse ne pranojmë 100% që politika duhet dominojë mbi ekonominë, dhe është politika ajo që udhëheq ekonominë, natyrisht ndodhin edhe fenomene të tilla. Në vende, nuk po shkojmë shumë larg, por në disa vende europiane ekzistojnë grupime dhe shoqata shumë prestigjioze ekonomistësh, që janë ekspertë dhe profesionistë të pavarur në sensin që nuk punojnë për një krah politik apo për një krah tjetër, por për të gjetur zgjidhjet, për të bërë analizat më të mira dhe propozimet më eficiente. Dhe natyrisht ata përgatisin vazhdimisht ato që quhen policy paper ose working paper, të cilat i serviren qeverisë apo qeverive për të marrë konsiderat dhe për të zbatuar. Por nga ana tjetër dhe vetë qeverit e këtyre vendeve kanë edhe respektin institucional edhe bashkëpunimin e duhur me këto shoqata dhe organizata, në mënyrë që të marrin mendimin më të mirë ekonomik, mendimin më të mirë financiar dhe të politikave të zhvillimit për të zbatuar. Pastaj natyrisht që çdo forcë politike ose çdo qeveri që ka një orientim të majtë ose ndjath, do favorizoj apo do privilegjoj disa prej tyre, qoftë në lidhje me sistemin e taksave, në lidhje me politikat sociale, në lidhje me investimet publike apo edhe me PPP-t që mund të miratohen, por në thelb, ky lloj dialogu e bën më profesional dhe më eficient marrjen e vendimeve në funksion zhvillimit dhe jo në funksion të interesave politike të momentit.
Po, dhe krahas kësaj, vërtet çdo forcë politike ka drejtën e saj për të vendosur ndoshta një strategji të funksionimit të ekonomisë për ta zhvilluar atë, por paralelisht teksa bëhen dasitë qoftë për gjithë qytetarët, qoftë edhe për ekonomistët, të majtë apo të djathtë, ka tendencën që të jetë dominant pra dominuese, të themi pushteti ndaj ekonomisë dhe ndaj gjithë mekanizmave se si duhet funksionojmë, qoftë tek borxhi publik, qoftë tek ndryshimet e inflacion, deflacion dhe gjithçka shoqërohet më pas këtë sektor. Po natyrisht se varet se çfarë do privilegjosh dhe nëse ne do të referohemi eksaktësisht se politikave të majta, politikave të djatha apo politikave centriste, natyrisht që ka secila specifikat e veta. Disa janë me orientim më social, me orientim më shumë rishpërndarës, me orientim luftimin e varfërisë, ndërkohë që një krah tjetër është më prirur drejt lirisë, biznesit, tregut lirë, fitimit, mbështetjes kapitalit, biznesit madh. Dhe natyrisht raportet midis tyre krijojnë dhe ekuilibrin e shoqërisë. Po për te përdorimit, si do thoja, ideologjik ose politik, në thelb mendimi ekonomik duhet të jetë një mendim i pavarur nga militantizmi partiak edhe politik. Duhet jetë profesional në interpretimet dhe propozimet e ti. Pastaj, politika në raport me objektivat që ka dhe vendimet që duhet marri, natyrisht mund marri një pjesë të tyre dhe mund të ta kthejnë në vendimarrje dhe në politika konkrete. Por duhet ta ketë këtë bazë dhe duhet ta ketë këtë lloj sugjerimi dhe propozimi profesional për para se të vendosin. Nëse kjo mungon, gjithçka ngelet në dorë politikës dhe partitë politike shqiptare, për shembull, janë parti nga kjo pikpamje të painstitucionalizuara si duhet. Po të shikosh partitë e disa vendeve europiane, janë parti që kanë fondacione, parti që kanë institute të tëra ekonomike, sociale, juridike, të cilat propunojnë doktrinën, propunojnë platformat, propunojnë programet në mënyrë sa më shkencore dhe pastaj ato kthehen në programe qeverisë edhe në politika konkrete. I gjithë ky proces në Shqipëri mungon, sepse dominon voluntarizmi, dominon bërja e programeve thjesht disa muaj para zgjedhjeve sa për fushat elektorale, premtimet me natyrë ekonomike bëhen premtime që të jenë bukura ose në një farë mënyrë dhe ëndra që mendohet që do zgjidhin problemet themelore, dhe fatkeqësisht sa herë bëhen bilance të periudhave 4-8 vjeçare të qeverisjes, rezulton që një pjesë shumë e madhe e këtyre vendimeve e këtyre objektivave nuk janë realizuar. Kjo dhe për faktin se janë paralizueshme për mënyrën se si konceptohen dhe si propozohen. Cibici, ju falenderoj shumë për bisedën, gjithë një kënaqësi. Falenderoj dhe juve.